A e keni pa sa kushton edhe një frymëmarrje, edhe një frymëmarrje në namaz. Suren Fatiha, a me një frymë, a me dy frymë. Subhanallah. Me bo me tre, me katër, xhemati fillon pak ndoshta dikush me reagu se e zgjati, e zgjati pak, pse po merr frymë pak si shumë. Valla pak si shumë është duke marrë frymë, me një frymë! Nëse analizon me marrë frymë një herë pak ma shumë, 20 rekat, 20 sekonda. Edhe një herë, 20 rekat, 40 sekonda. 40 sekonda në ibadet, duken shumë. Pastaj 40 minuta s'ka asnjë problem. E tash ti bane krahasimin e ëmbëlsisë së imanit, kur e ki një gjë të dunjas, vëndoja pak menden, kushtoj kujdes dhe shihe nëse kënaqesh, rehatohesh, duke e shikuar një lojë të futbollit 90 minuta edhe nuk mërzitesh, e pastaj hyn në namaz 30 minuta edhe mërzitesh, dije se këtu ka humb shija e ibadetit.